Lene, il faut t'attendre à ma porte, un tic-tac. Io non ho il perfume, io. Penna, che ne ha 12, mi è meglio in là. Vai, vai, ancora un po' di soffi. Chiù, qua, fammi vedere, son più. Ci sono per clotti, muoio, non è cancellato per clotti. Non è pagato per i gole, muzze, sanno. C'era Mazzola, eh? Una volta te confitto, mi fa rispetto, ma c'è te che io memo. Se mi avverti, con su corte per sciamo, li sgiel, li vela, ti assai caffè la verza, ti non sgiel. Te Sì, per sciamo, te per non che unë ime. kam njerëz, unë kam njerëz fëllova dhe që si njohit, as nuk këmë shkruen kështu për interesat e vejta, as kur gjo, kam shumë shumë njerëz fëllova, po nuk është që unë shkruen dikush për një sen interesi, se ata që kanë pos interes ndaj meja, ata kanë shku. Riona fitaj malsoria, urime i kof katë me katë. Këta akom ditëm për fillimit, se malsori në kështë, për cjelin shumë. E për që ta, urime. Shumë Ti shumë falem shoma, ndihmë. e kimi jetë ljumëtën, halo të shumë me emisiju në halo matë mira, me reklama matë bukra. Gjdo, edhe ka mu interesu, edhe kësajde, sot maj me të bërë reklam, edhe ti me pos me orë, edhe në Gjermani me bërë, pse ju? Faleminderit shumë. Po. Po thonë me lu edhe njo. Ja, e qysh me lukë, vish me lukë kështu, lukë i përqefi, se ju kështu. Përqipe, Arvin, faleminderit. A bojnë edhe një përqipe se edhe ashtu edhe me mi hup të vingë sa ta pëdin ma halal e di se sa me mi hup di kushtitë. Ja, qëre ta është i nga për lumë, vëqë hajë, për me bo lafë e mohabet, se valë kënë gjutë të pjesë, a jam se ku me ndu që mujna me mëri ka shlerkë. Asune nuk më besu që ndodhë që ke luj kaqë rrezikshme, se di që ishtë shumë u afruve, si do mos kjo shuqa jeme që një shtoj sekundat, më hangër si kletin lodhë. Më rëba që i sot, kesh kaluj meqë. Jo, malësore se nuk e bojmë na ty me tullë purë. Më rëba që i sot, me pas hupën e piteja kisha kësi për balkonit. Ku, ku jo me se thuja fjallë. Lule, faleminderit. Faleminderit shumë krejtë. Shumë faleminderit gjithve po ma zgjuni se nuk ka nevoj shkojmë ka pak që shtu që mi si kemi që unë 500 vjet i kam, banda ki malësori e ka 3-4 mil, nuk e di. Like njëz. Përshëndetje Latifa, e Dina, faleminderit. 3 mil vjet, me 500 vjet. Shumë faleminderit, respekt për gjithë ju bërë. Oj, dritë, faleminderit shumë, të Ona. shtupsh. Ku s'na du li ekstrej ishi neve, maherët. Ishi u mita. Ja, me pas dalë Oh, ekstreshe. Montana! 7.000 leon, O, Montana! tërë për faleminderit e këzune Almira Balkeni Gjubaca, cëlitoni faleminderit, drioni faleminderit. Në gjitha. Gjela, faleminderit shumë, babjak, mos shpenzoj. Dritë, faleminderit. Hajde, lule. Samili Balmel, ti ke gjuha dhe ti shumë, ku. Follow supportuzve njës. Follow. Ardita, falimderit Ardita. Kavaler dhe Soni, falimderit, Gjën Gjokaj, falimderit. Dina. Për tre. Elmira, Balbre, Deva, falimderit, Deva. Kudër, Eliza, faleminderit shumë krejtë. Bëndë ndra, falimderit, ndarë. Frima Ardita, fundit, derë. faleminderit.
Çok çok doğal, çok doğal. Life nasıl iş koprimaya mı fundit? Sayı falan değil. Abatisov, çok iş doğal nasıl iş koprimaya mı fundit? Çit sekunder. Niye o masası uyat fiyat? Masası uyat fiyat, le o tempati yemeği, yiye sokoli zök, sere, ti partü, ashtë edhe në të malë një artistë se kështë me full. Në masë e bëmë full. Që të e pas ka një ofri ma fundit e thash hajta tham. Ja, me se thuj atë fjallë, të lutëm. Ha. Mos u prek, o pa si sot se s'jam të dejk, ja. Jo, Nëse valla. kishe fitu të lujën pu, unë i kisha rapi i balkoni. Hajde, come on, everybody! Hajde papo, hajde. Du me ta bo një pyetje. Ama Po, ju s'është ofendu, se është pyetje e thjeshtë. ani falje ndërume. A jetu un po me 3D? Me 3D. Ka i vje kja 3D. 3D, si za? A, me 3, syza ju, bre, me 2 së. Ka i vjetër kja tre. Jo të po me tre ding, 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 ding. Po te po, po, ama edhe sante. O, ma si sot, si za të kanë tre ding, apo kuptan? O, tre dhe, ty bene ke di, jo në kështë. Po Dhe ti ku ke, me ke dikëtë, ti e si, balim dhe i ba ti ditë. sa ku ke bo gati te frizeria, po ma mermenja. Po, të studio mi les në Soarek, dhe fëstonin e kam të Diona Pashion Soarek, që të nga të viva freshit. Jo, Allahi, për pak hopëm ti e këzuna. Po nuk o gale se marcuar e nështë. I, bili shumë jë më shkua në që shku me në. Ha, i përshëndesën frizerën, që shtove? Stella. Miles Studio. Mive studio. Nga Suareka. Nga Soharika përshëndet bërë Stella. Që me ka bërë kështë bukur. Brava, që e ke bo malësërën ka shtë bukur. Diona fashion për fustan. Edhe Diona, Pasion. pashjan për fustanin edhe për bukurien e malësërës. Respekt, Të studio. vojta shqiptore si këtu që din me punu ka shmirë. Qërëmëra, pa edhe ti je më jam mirë, je zëvë, je kështë që ishme të si një kukëllë. Ha. Falemi të shumë, shumë Ani falemi. malësore. Shumë njerëz krejt krejt të follow, bacin e sop, follow supportusit, follow mua, edhe në Jon ndiqni. faleminderit malësore, edhe ju të mirë kap 821 shkojmë kretë malësore. Jo, në kam I, malësore, unë kam qefë me po sa ma nalt edhe sa ma shumë. Edhe sa ma shumë, shumë, shumë. Bacin e sop, nuk po të thamë se kam qef me të posë sa ma nalt, se unë të kumë po. Sonalt po hypsh, e? Ej, Jo, su që isha me sukses dhe me punë, i e sa ma naltem, ma shumë po. tash, bekë që unë që tash dollëm, i falenderojmë. Allah të rritet rruga. Isha Allah edhe ti, edhe i harë pa thamë, me të vërtit, sërëzisht, vetëm për para. Faleminderit shumë. Me këto punë ti arritë, që shjetë i shku vazhda, e ndërëmne. Ndirit. E në ata është pa përshëndesëm dash. Përshëndes edhe une, kalo mirë se marum të e uru njëri tjetër. Urime fitoren, i falenderaj ata këtë së për të së të tërë. Edhe Rëste. une përshëndes anë i kona ju, vjeni shumë furtë, se bëllë jeni afru. Shumë Kalo shumë. shumë të ma mirë. Ciao, Ciao. ciao, ciao, kalem shumë në altën e mje. Vili ding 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 ling ling ling